pijet me gaz, pijet energjike, lëngjet e frutave të përpunuara, sepse çojnë në lipogjenez, që shndrojnë sheqerin në yndyrë brenda molçisë, madje e ndrojnë në mënyrë identikisht si alkooli. Kur japim fëmijëve sheqer, duhet kujtojnë se ne po japim alkool. Pra ta kuptojmë se ajo e kthen. Fruktoza nga shurupi i misrit apo nga shurupet e tjera të cilët janë në ushqimet tona të paketuara, niveli i obezitetit lart, nuk metabolikisht nuk reagon trupi jo ndaj insulinës dhe mëlçia merr një sinjal për të depozituar më shumë yndyrë. Alkooli, edhe në sasi të moderuara, edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë e ka nxjerrë si kancerogjen. Pra edhe alkooli, medikamentet, kortizonikët, kontraceptivët, ibuprofenët, paracetamolët, çdo element do ta dëmtojnë mëlçin gradualisht. Jo me njëherë, mëlçia nuk dëmtohet. Çrregullimet hormonale, sidomos të gratë, të sistemit endokrin, problemet me tiroiden, me PCOS-n, me menopauzën, mungesë të aktivitetit fizik,